Në Kongresin e Partisë Socialiste, Kryeministri Edi Rama akuzoi SPAK-un ose më saktë i bëri presion publik në emër të pushtetit se përse po prangos zyrtar të nivelit të ulët për një ark peshk, ndërsa prej 10 muajsh nuk po çon në burg ish Kryeministri Non Grata Sali Berisha, mbase këtë sulm Rama e ka bërë me paramendim për të intimiduar prokurorët që të mos trokasin të ai dhe të mos prangosin ministrat të tjerë dhe sidomos kryebashkiakun Erjon Veliaj për përfshirjen e plot në aferën e lamfilleve. Edhe nëse e ka patur të vërtet thirrjen për hetimin dhe arrestimin e Sali Berishës si person non grata, pse Rama në Kongresin e Partisë Socialiste e jo para prangosjes së Alqi Blakos si kërkoi SPAK-ut arrestimin e Sali Berishës, por bëri sikur harroi t'i kërkonte edhe arrestimin e Vangjush Dakos dhe Tom Doshit. Non grata Sali Berisha gjatë kohës si ish president e ish kryeministër fuqi plot, ka bërë shumë krime dhe afera korrupsioni e deri kontraband nafte dhe armësh me Milosevićin, por edhe Dako e Doshi janë të zhytur në zullume e të trebash, përfshir këtu edhe Ilirmetën e shumë pushtetar të tjerë. Nuk duhen lënë jashtë goditjes prej drejtësisë. Ndryshe nuk është çudi që pas muajit korrik Berishën dhe Metën t'i shohim përsëri si partner me Edi Ramën. Lulzim Basha, edhe pse aktualisht deputeti thjesht, nuk mund të mos merrte frytet e opozitarizmit në drejtimin e tij, referuar rezultatit me shpalljen non grata të elementëve që janë denoncuar rregullisht. Basha thotë se koha i dha të drejtë për rastet e Aqifra Kipit, Tom Doshit dhe Vangjush Dakos. Koha na dha prap të drejtë. Aqifra Kipi, Tom Doshi, Vangjush Dako janë bedelët me të cilët Edi Rama kreu masakrën zgjedhore dhe tjetërsoi vullnetin e shqiptarve që kërkonin ndryshim. Madje sipas Bashës, vendimi amerikan për Aqifra Kipin faktoi akuzën e opozitës për vjedhjen e zgjedhjeve nga Rama. Kriza në të cilën ndodhet sot Shqipëria, thot Basha, është pasojë shkatrimit të institucioneve demokratike dhe të procesit zgjedhor, që u konfirmua edhe nëpërmjet sanksioneve të departamentit të thesarit të SBA-ve, edhe pse këtë duhet ta kishin bërë organet ligjzbatuese shqiptare. Ai është një lajm i mirë që partneri ju strategjik SBA është fokusuar në luftën kundër korrupsionit, që po minon demokracinë dhe po shkatron mirëqenien e shqiptarëve, thot Basha. Përsëri sot kryetari në detyrë i PD-s Engeleta Libeja i mblodhi grupin parlamentar dhe përsëri plaku i paftuar non grata i mbiu në derë. Madje jo vetëm kaq, por non grata kërkoi sot edhe dorëheqjen e Alibejait nga drejtimi i partisë, sepse kush ka mendim ndryshe nga ky, s'ka vënë atë parti. Mirë pa Alibejai i kujtoi 8 janarin si një ndër arsyet pse Berisha nuk mund të sillet si triumfator. Po kujt i thot thuaj? Po përsëri edhe në këtë mbledhje me dyert të mbyllura, Berisha sulmoi Bashën pavarësisht se ka ikur, duke i kujtuar dosjen ruse, ndërkohë që vet ka një mal me dosje. Berisha i kërkoi llogari Alibejait sepse ankimoi vendimin e gjyqtar Zhukrit, pasi si pas ti, vetëm ai ka të drejta mbi atë parti. Dhe dini se ku u fik fare Sali Berisha, kur i dërguan lajmin se gjykata e apelit ka pranuar ankimimin e Gazmend Bardhit për grabitjen e partisë nga personi non grata. Por nuk mjaftoi vetëm me këto sulme, Berisha u mor sërish me ambasadoren amerikane Jurikime edhe në këtë mbledhje partie, duke akuzuar se ka bërë presion në gjykat të luftoj kaqorrazi me një superfuqi si SBA-t. Vetëm ky njeri mund ta bëj. Në mbledhje mungonin 7 deputet, sigurisht edhe Lulzim Basha. Në çdo duel publik me presidentin Ilir Meta, kryeministri Edi Rama ka qenë dhe është për herë një hap para tij, duke ia zgjesuar çdo skenar që ka bërë veçmas apo me Sali Berishën për ta denigruar, dëmtuar dhe rrëzuar nga pushteti. Është një yll në tokë që i dërgon paraprakisht Edi Ramës sinjale satelitore për çdo lëvizje që mendon, çdo skenar që Ilir Meta bën si kundër Ramës ashtu edhe kundër ndërkombëtarëve, duke i djegur çdo plan ende pa nisur zbatimi. Fillimisht Ilir Meta mendonte se e spiunonin gardistët e familjes, por ylli që ka në presidenci tha se e spiunonte sekretari Alqi Blako, të cilin e largoi dhe krijoi bindje kur Rama emëroi Blakon drejtor të agjencisë kombëtare të ujëra mbetjeve e më vonë deputet. Mirë po, spiuni është vet ylli i madh, siç e quaj në grupin e afërt presidencial dhe personal të Ilir Metës, i cili është i afërt familjari një ministri të rëndësishëm nga Gjirokastra, përfshirë në interesa të shumta me pushtetin Rilindja. Nëpërmjet këtij ministri ylli i çonte dhe i çon Edi Ramës çdo informacion. Prandaj Rama e ka ditur paraprakisht se kur Meta dhe Berisha takoheshin në Lalz dhe Gjakov dhe çfarë planesh bëheshin. Deri në 2013-ën kur punonte pranë Sali Berishës kryeministër, ylli çonte çdo informacion te Ilir Meta pa çka se ishin bashkë në pushtet. Prandaj atëherë Ilir Meta mësonte çdo gjë dhe ishte një hap para Berishës. Spiun lëk që vazhdoi deri në 2017-ën dhe kur ylli ishte pranë Bujarnishanit. Për këtë shërbim ylli nuk u shua as gjatë presidencës së Ilir Metës, madje shkëlqeu më shumë. Por këto 4 vite me spionime kundër këtij fundit edhe në favor të Edi Ramës. Limiti është muaji qershor. Gjermania kërkon hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në gjysmën e parë të këtij viti. Ministreja e jashtme gjermane Annalena Baerbock, pas mbledhjes së Këshillit të Punëve të Jashtme të BE-s, tha se ka zhvilluar një bisedë dypalëshe me ministrin e jashtëm bullgar dhe ka shprehur shpresën se pikat e pasgjithura mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut mund të zgjidhen. Baerbock foli për perspektivën e rajonit,
ku i bëri të qartë edhe Serbisë se nëse dëshiron të bëhet antare e BE-s, duhet të ndryshoj qasjen ndaj Rusisë. Roskoveci është tronditur sot nga një ngjarje e rëndë, krim brenda familjes. Vjerri 61 vjeçar ka qelluar për vdekje me thik bashkëtuesen e të birit dhe më pas është vetvarur në pem ku i ka dhënë fund jetës. Merushe Azizi, 30 vjeçe, vinte nga një martese pare dështuar dhe dyshohet se kjo mund të ketë qenë arsyeja që 61 vjeçari Xhevahir Hoxha nuk e donte si të rënë djalit. Hoxha nuk pranonte lidhjen e të birit dhe nuk donte që ai të martohej me 30 vjeçaren Azizi, pasi ajo kishte qenë më parë martuar. Në momentin e ngjarjes së rënda, autori dhe viktima kanë qenë të vetëm në banesë dhe konflikti i vazhdueshëm ka degraduar në fatalitet. Kryeministri i Kosovës i kërkon BE-s dhe vendeve të Quintit të nisin hetimet për akuzat e rënda të Digmartit se shërbimi sekret serb planifikoi eliminimin e tij dhe për këtë të fajsohej Kosova. Madje Kurti garanton se autoritetet e Kosovës do të bashkëpunojnë me homologët në Zvicër për zbardhjen e plotë të së vërtetës. Sipas Kurtit, akuza e senatorit zviceran i tej kalon për masat e individit pasi përfshin një shtet të tërë, sa i përket çështjes Marti, ku kësaj radhe ai nuk është autor, por protagonist. Mund të them që shteti dhe populli i Kosovës e kanë ditur gjithmonë se kush është Serbia. Mirë po unë shpresoj e uroj që Quint në Beograd, Bashkimi Evropian në përgjithësi, ta trajtojnë të çështje me presidentin atje dhe me të gjitha organet shtetërore, sepse kjo është një akuzë e jashtëzakonshme, e cila i tej kalon çfarëdo lloj përmase individuale. Përfshin një shtet të tërë, tha Kurti. Ky i fundit solli në vëmendje edhe rastin Panda, ku u vran të rinj serb në pejë që të fajsoje ushtria çlirimtare e Kosovës. Sot presidenti i Ukrainës ju drejtua parlamentit të Lituanis me një fjalim prekës dhe të pakursyer, edhe për liderët e perëndimit edhe pse ka mbi një muaj që e bën këtë. Zelenski tha se Ukraina nuk mund të pres më dhe perëndimi duhet të shtojë sanksionet ndaj Rusisë. Ai kërkoi embargo ndaj të gjitha bankave dhe naftës ruse. Zelenski paralajmëroi se lufta po kthehet në një katastrofë dhe embargo ndaj bankave dhe karburantit është e vetmja formë që Putin të kërkoj paqen. Ne nuk mund të presim, ne kemi nevojë për vendime të fuqishme dhe BE-ja duhet i marrë ato tani. Ata duhet të sanksionojnë naftën dhe të gjitha bankat ruse. Çdo shtet i BE-s duhet të vendosë kushte se kur do të refuzojë ose kufizojë burimet ruse të energjisë si gazi. Vetëm atëherë qeveria ruse do të kuptojë se duhet të kërkoj paqen, se lufta po kthehet në një katastrofë për ta, tha Zelenski. Presidenti rus Vladimir Putin asë që ka ndërmend të rihiqet nga lufta. Në një reagim sot Putin paralajmëroi perëndimin se përpjekjet për të izoluar Rusin do të dështojnë, duke përmendur suksesin e programit hapsinor sovjetik si provë se Moska mund të bëjë hapa dramatik përpara në kushte të vështira. Putin thotë se Rusia nuk do të mbështetet më kurrë te perëndimi, pasi Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e saj vendosën sanksione gjithëpërfshirëse. Sanksionet ishin të plota, izolimi ishte i plot, por Bashkimi Sovjetik ishte përsëri i pari në hapësirë. Ne nuk synojmë të izolohemi. Është e pamundur të izolosh seriozisht dikën në botën moderne, veçanërisht një vend aq të madh sa Rusia, thot Kremlini. Putin thot se operacioni special ushtarak, siç ai e quan luftën në Ukrainë, është i nevojshëm sepse SBA-t po përdorin Ukrainën për të kërcënuar Rusinë përmes NATO-s. Madje Putin thot se nuk ka më asnjë dyshim se do të arrijë të gjitha qëllimet në Ukrainë. Madje edhe pse po vret me mira njerëz të pafajshëm, diktatori i Kremlinit e quan luftën që po bën në Ukrainë si objektiv fisnik. CNN i sugjeron turistëve kudo në botë të vizitojnë këtë verë Shqipërinë. Shqipëria është një nga 6 destinacionet që CNN sugjeron për turistët për sezonin veror 2022, duke qenë se vendi ynë konsiderohet si vend me rrezik të ulët nga pandemia. Sipas CNN, për të tretën javë radhazi qendrat e SBA-ve për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve e kanë vendosur Shqipërinë dhe Kosovën si vende të cilat kanë një risk të ulët për infektime.